Pranova me kënaqësi ftesën e Zotit Majku për të diskutuar për një ngjarje të rëndësishme për Shqipërinë, siç është Asambleja Parlamentare NATO-s në Tiranë pas dy javësh, dhe natyrisht edhe çështje të ndryshme të aktualitetit politik. Respektoj Zotin Majku për kontributin e tij ndër vite dhe shpresoj që komunikimi politik normal, edhe kur qëndrimet janë krejt kundërta, mos përbëj lajm Shqipëri. Kur të vi ajo ditë, mund të them që kemi hedhur një hap të standardit perëndimor për cilin qëndron edhe NATO. A do të flasim në asamble? Do të kaftuar Zoti Majko për shumë? Po, më kaftuar, do të shikoj nëse do të kemi mundësinë për raportim të agendave, sepse kam dhënë një agjendë politike me Partinë Popullore Europiane të njëjtat data. A u diskutuar për drejtësi dhe për aktualitetin politik, çfarë ndatë? Ndonjë mendim përbashkët për shkakun tema drejtësi Zoti Majko se tema kryesore diskutimit kjo ishte, tjera pastaj Asamblea NATO-s. Aktiviteti më i madh.